do shoh një kandidat me pikpamje djatha që do kandidoj dhe do shpall një platform ose pikpamjet e veta paraprake, unë patjetër që do e ndjek si ti. Përderisa nuk pash në një që tjetë tipik i djatë në partin ose tipik me parime konservatore, vendosa të kandidoj vetë. Ishte edhe diskutim, nuk ishte vetëm çështje personale, po edhe diskutim grupi. Ishte edhe një zgjidhje, domthonë në grup nuk ishte vetëm një zgjidhje personale. Po referu normave bazike demokracisë ose parimeve themelore që i ka edhe statuti 90 ja jep këtë drejt çdo kujt. Kjo ka qenë arsyeja që unë gjatë gjithë kësaj periudhe, po them para zgjedhore, jam drejtu çdo demokrati, çdo intelektual i mbrenda Partisë Demokratike që të marr kurajën dhe të kandidojë. Është e drejtë e themelor për të zgjedhë dhe për të zgjedhur. E dyta është një element shumë bazik që garanton parimin e konkurrencës të lirë brenda Partisë Demokratike. Dhe ky parim i konkurrencës, që është edhe ky është nën statutor, po ti referoni është nën 10.3 e statutit, i cili çaj garanton çdo kandidati, i garanton barazinë dhe i garanton transparencën, po edhe i garanton kontrollin mbi procesin zgjedhor. Qa do të thotë që këto janë element shumë të rëndësishëm që vlenë, veçanërisht vlenë për komisionin, po vlenë për gjithë strukturën e Partisë Demokratike. Fakti që në parimet themelore të demokracisë shprehura në statutin e Partisë Demokratike flitet për demokracinë që buron nga vota e lirë, unë duhet të kurtoj gjithë strukturave, drejtuesve të strukturave, duke anis nga kryesia, këshilli kombëtar dhe gjithë drejtuesve të degëve dhe kryesive të degëve, që ky është një parim i shenjtë. Pra duhet kënë gjithë kujdes me faktin që të administrohet një proces zgjedhor ku vota të konsiderohet e paprekshme. Nëse sot jemi në një betej me Edi Ramën, si një nga personat që ka arrit deformoj gjithë sistemin zgjedhore, por rrëdhoi edhe votën në format nga më të ndryshmet, nuk besoj që këtë shembull duhet ta japim në mbrenda Partisë Demokratike.